Sistemi nuk është penetruar. Kjo duhet të jetë një gjë e sigurt. Sepse sistemi nuk funksionon me IP interneti që mund të hakerohet aq kollaj. Ministri i Mbrojtshëm Bledi Çuçi tha ditën e djeshme, por e ka përsëritur prej dy ditësh, që sistemi është fikur prej vetë tyre, pra nga Ministria e Mbrojtshme dhe Policia e Shtetit, për efekt sigurie. Sepse hakerat ose grupi hakerave që ka synuar sistemin TIMS ka hyrë në rrjetet e mbrojtshme të komisariateve kufitare, duke hyrë brenda kamerave të sigurisë. Duke hyrë brenda kamerave të sigurisë ti mund të shkosh gjithçka deri nga lëvizjet e operatorit në kompjuter, pra duke marrë passwordin, duke parë kodet hyrëse edhe në sistemin TIMS. Kjo ka qenë një mas parandaluse për sistemin TIMS. Sistemi TIMS ka dy mekanizma shumë të ndryshëm nga sistemet e tjera, sepse punon edhe me val satelitore, pra nuk ka lidhje të drejtë për drejtë me IP-të e internetit.